Duke filluar nga pranvera e ardhshme në portin e Shëngjinit, pritet të mbërrin emigrantët e parë të palishëm azil kërkues në Itali. Një protokoll bashkëpunimi është firmosur nga kryeministrat Rama e Meloni, ndërsa debatet filluan më një herë. Por çfarë parashikon kjo marrëveshje? Nën shkruajnë për Republikën Italiane. Ku do të ndërtohen strukturat për emigrantët e palishëm? Do të jenë dy strukturat që sipas marrëveshjes me Italinë do të ndërtohen në Shqipëri për të pritur emigrantët. E para do të jetë në portin e Shëngjinit, ku do të jetë akomodimi i parë i emigrantëve, regjistrimi i tyre, kontrolli i parë dhe nisja e tyre për në strukturën tjetër, e cila do të ndërtohet vetëm 20 km më tutje ose rreth 30 minuta larg në fshatin Gjadër në Lezhë. Aty do të qëndrojnë deri në përfundimin e shqyrtimit të kërkesës për azil. Cilët dhe sa emigrantë palishëm do të akomodohen? Strukturat në Shëngjin e Gjadër janë parashikuar që të presin jo më shumë se 3.000 persona në muaj që do të qëndrojnë aty kohën e nevojshme për të shqyrtuar kërkesat për azil. Pra do të qarkullojnë në vit deri në 36.000 persona, natyrisht jo njëkohësisht, pasi kapaciteti maksimal i dy qendrave do të mbetet deri në 3.000 vend strehime. E rëndësishme të theksohet është fakti se nuk bëhet fjalë për çdo emigrant të palishëm që shkon në Itali, por vetëm ata që shpëtohen në detin mesdhe, me shumë mundësi ata që shpëtohen nga anijet e organizatave jo qeveritare dhe nuk kanë arritur të shkojnë në territorin italian. Marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë parashikon që jo të gjithë emigrantët që kapen në det do të vinë në struktura që do të ngrihen në territorin shqiptar, do të përjashtohen të miturit, gratë shtatzëna dhe grupe të tjera vulnerable, të cilët me të shpëtuar në det do të shkojnë në Itali dhe jo në strukturat e ndërtuara në territorin shqiptar. Sa do të qëndrojnë në Shëngjin e Gjadër emigrantët e palishëm? 4 javë mendohet të rrijë maksimalisht një emigrant i palishëm në strukturat në Shëngjin dhe në Gjadër. Procedurat për vlerësimin nëse ka të drejtë të fitoj azil do të zgjasin 28 ditë dhe nëse ata nuk do të kualifikohen si fitues të së drejtës për të marrë azil, do të kthehen mbrapsht në vendet e tyre. Kur do të vinë emigrantët e parë? Në pranverën e ardhshme pritet të mbërrinë në Shëngjin e Gjadër refugjatët e parë të shpëtuar nga autoritetet italiane në det. Nuk ka një datë të saktë se kur strukturat e pritjes dhe akomodimit do të jenë gati, por vetë kryeministria italiane tha se qeveritë shpresojnë që pranvera 2024 të jetë momenti kur të vinë anijet e para me refugjat. Kush do të financojë? Çdo shpenzim që lidhet me shpëtimin në det, transportimin, akomodimin, ushqimin, kujdesin shëndetësor, deportimin në vendet e tyre kur nuk u jepet azil apo transporti për në Itali kur marrin përgjigje pozitive, do të kryhet nga shteti italian. Çfarë do të bëjë Shqipëria? Detyrimi i Shqipërisë nga kjo marrëveshje përveç vënjes në dispozicion të hapësirës ku dy struktura do të ndërtohen, është vetëm garantimi i sigurisë dhe observimi nga jashtëqendrave. Policia dhe organet e tjera të sigurisë së vendit tonë do të mbikëqyrin dhe garantojnë në rendin. Kush drejton në qendra? Struktura do të jenë në juridiksionin italian dhe do të kenë status ekstrateritorialiteti. Rregullat, ligjet dhe garancitë e shtetit italian dhe të Bashkimit Evropian do të zbatohen në këto dy struktura. Çfarë thot Bashkimi Evropian? Mediat italiane shkruajnë se marrëveshja e bërë mes Italisë dhe Shqipërisë për emigrantët e palishëm tashmë po shqyrtohet edhe nga Bashkimi Evropian. Komisioni Evropian është në dieni të marrëveshjes dhe thot se është e rëndësishme që çdo pakt i këtij lloji të respektojë plotësisht ligjet e Bashkimit Evropian dhe ato ndërkombëtare.